Pasoja të ndërimit të qeverisjes në zgjedhjet parlamentare të vitit 2013 vijojnë edhe sot, të paktën për gjykatën administrative, e cila ka në shqyrtim çështjet me objekt zgjidhjet të konfliktit në marrëdhënie pune. Përgjatë viteve 2015-2016, pranë kësaj gjykate ka patur rreth 940 çështje, ku 380 prej tyre janë pranuar nga kjo gjykatë, duke i dhënë të drejtë punëmarrësve. Për vitin 2015, në gjykatën tonë rezulton të jenë regjistruar gjithsej 557 çështje me objekt të tillë, nga të cilat 383 rezultojnë të gjykuara. Ka pranim 273 çështje, pra kërkesë fadi, ndërsa 19 rezultojnë të refuzuara, ku këtu hyn edhe kërkesë fadi të cilat nuk janë pranuar, dhe 20 janë pushuar. Ndërsa për vitin 2016 rezultojnë 382 të regjistruara pranë gjykatës, nga të cilat 171 në fund të 2016 janë gjykuar. Ndarja e këtij gjykimi është 107 janë kërkesë fadi të pranuara, 51 janë kërkesë fadi të refuzuara, ku hyn edhe ato të rrëzuara. Pjesa dërmuese e tyre janë çështje të mbartura nga vitet 2013-2014, atëherë kur erdhi edhe bumi i shkarkimeve në administratë. Vonesat në shqyrtim vinë si shkak i ngarkesës së gjyqtarëve, ku nga katër që duhet të ketë kjo gjykatë, ka vetëm dy gjyqtarë që shqyrtojnë këtë çështje, thot kancelarja Blerta Nurja. Gjykimi në vonesë i këtyre çështjeve, por jo vetëm këtyre, vjen për faktin se në gjykatën administrative Shkodër tashmë është fakt i njohur që ka një mingarkesë të çështjeve që vijnë dhe mungesë të gjyqtarëve që duhet të gjykojnë pranë kësaj gjykate. Numri i gjyqtarëve të caktuar për gjykatën tonë me organik është 4, ndërsa që nga fillimi i funksionimit gjykatës janë vetëm dy gjyqtarë që gjykojnë çështjet e ardhura, pra ngarkesa ndahet ndërmjet dy gjyqtarëve nga 4 që duhet të ishin. Ende problem mbetet ekzekutimi i këtyre vendimeve dhe rikthimi në vendet e tyre të punës, proces i cili ndiqet nga përmbaruesi gjyqësor, po ashtu ende nuk dihet edhe sa është dëmi që i ka shkaktuar buxhetit të shtetit largimet e tilla flagrante nga puna. Pritet që kjo kosto dhe vala e punës në këtë gjykatë të rritet, pasi me përfundimin e zgjedhjeve të 25 qershorit ka nisur një val tjetër largimesh nga puna.